Mirëmëngjes, zotë bashkim, mirëmëngjes i dashur ndëgjues dhe bashkë biseduar. Jam shumë i keq ardhur që dëgjoj rritjen e kriminalitetit në mënyrë më monstruoze në avdhellin tim. Plisni. Po sigurisht që dëgjojmë, zotë bashkim, që u vra para një muaj një 8-vjeçar në Fier, u vra dje, u vra një tjetër në Shkodër, në Korçë, në Vlorë, ku diu në gjithë Shqipërinë. Dëgjojmë që vriten me anë zjarri, me anë të stota, me... Këtë thotë se në Shqipëri nuk ka siguri, nuk ka drejtësi, pa varfëria, pa barazia, janë ullur këmë krytë në zdo vatë shqiptare, zëtë bashkim. Pensionet nuk rriten, dëgjojmë bën investime, bën, marin më lekë borç për të bërë investime, pensionistët janë në ditët më të vështirat jetës tyre, ku 70% të pensionistave vetëm se hanë bukë. Unë jam një pensionist, që marrë një pension qesharak, kam punuar në gjithë Shqipërinë, në fabrika, uzina, kantiere, hidrocentrale, që nga Fjerza deri në Vlorë, në Durrës, në Elbasan, në Ballës, kam punuar edhe marrë një pension qesharak, 150 mijë lekë, kurse shpenzimet janë galopande. Dëgjojmë debatet që ndodhin në Partinë Demokratike, zotë bashkim, mua më vjen shumë keqë, sepse Sali Berisha ka bërë të mira, ka bërë të këqia. Në kohë Sali Berisha u ndola në pension 2008-ën dhe në 2013-ën më rriti 50%, u rriti rrogat, rriti judha komunistave, judha shtëpit, judha dyqanët, judha gjithat. Edhe Sali Berisha sot del në ngrata, po mirë ja bëjnë Sali Berishës, sepse në vend që Sali Berisha të zhinte në ngrata, ishë partinë komuniste, marxiste, leniniste, e nëzorë në ata Saliu në ngrata. Edhe brava i qokët e diramës, e zdo gjë, mrapa mos marveshjeve në Partinë Demokratike shiet vetëm Edi Rama. Prandaj, mua më vjen keq, unë s'jam antari PD-s, asë simpatizan jo, po më vjen keq që Partia Demokratike mori pjesë në rëzimin e komunizmit në vitet 1990. Dhe sot e kësa dite Partia Demokratike shkon drejt shpërbërjes. Unë i them Sali Berisha, tërhiqu nga djemë, Partia Demokratike ka djemë dhe vajzat të mrekullushëm që të marin gjak në vetëm, që e tërheqin e Edi Ramës zvarë. Prandaj, tërhiqën zotin Sali Berisha, sepse mjaftë ke punuar për Shqipërin 30 vite, zgjidhni problemet që kemi Amerikën. Ne si qytetarë jemi për liri, jemi për demokraci, nuk jemi për rikëthimin e shoqërisë terroriste komuniste, që ajo shoqëri e ktheu atë dheun me tela, me gjemba, me burgje, me internime, me gjitha. Kjo parti do të vjerë non grata. Me në krye e të vinë kësta kiramën. Falemderi që më të gjove i dashur. Po, vazhdojmë me të tjerët në apsirën dedikuar të rësirë sërit të qytetarve. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Presim dikë tjetër atyre, që është gati për të folur kër i bje telefonit. Urdroni. Mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Urdroni, ju lutem flisni. Zoti Bashi, ju ndjek me vëmendje çdo ditë. Po. Më bën një përshtypje një gazetë aty ku thoshte që Partia Socialiste është pjellë e partisë punës. Po pse Partia Demokratike, ajo Republikane, Socialdemokratia, kush i ka pjellë ata? Që i ka pjellë Gjopa dhe ato Partia Punës i ka pjellë. Te i dim dhe i njofim i dim gjitha. Edhe, desha me thonë një diska për atë daljen e kryeministrit dje me streqe, sigur nuk shka mërë burë se të talësh me popullin për gjonë, nuk e ti bom duket në ashtë mund, që afësha dhe unë i ka burë, po dali kryeministri me streqe, nuk e ti është mund duket përë. Edhe për këto vrasje, zoti bashkim, që ndodhin, nuk vret kush për hobit, me përjashtim të ati 8-vjeçarit, jënë prekje interesash, mështë bëjnë njëzaj gjurgolese, po nuk... Po nuk i futet hunët, apo turët me grabita, me bo gjithka, mu më duke sikur nuk ta shu njëri, nuk dret njëri 4%, a dhe dret a i gjithë, u ka shkua si ku shma mo, me mendoj unë. Po a i që dret ka nga i kriminelo, se nuk ka burri mirë, jo, i tolë shumë vrat një i tjetin. Po. Shumë mendoj unë, asha qofshe i ka burri. Po dhe unë ju falenderoj që si edhe i mendimet tuaja, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni. Mirë mëgjes. Urdroni, lutem.
Ju lutem flisni. Mirëmëngjes. Në qoftë se nuk keni gjë për të thënë, atëherë ju lutem mos harxhoni kot minuta duke rënë telefonit dhe pastaj duke heshtur. Urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zot i bashkim. Urdhroni lutem. Unë kisha dy gjëra për të sqaruar. Po. E para, unë dëgjoj gazetat mëngjes për mëngjes dhe shikoj që marrin pjesën e dytë apo të tretë. Po. Ne s'kemi marrë akoma pjesën e parë, ata gënjejnë bashkim. Jo, nuk gënjejnë, gazetat japin vendimet që dalin. Gënjejnë bashkim se kam shku vetë kemi. Një minutë, një minutë. Është shumë kollaj të themi këto fjalë të rënda gënjejnë. Unë kam qenë vetë. Atëherë shikoni gazetën sot se çfarë thotë. Vendimi për të ishte për ndjekurit. Gazetat votojnë vendimet që nxjerr qeveria. O, unë kam shku vetë sa ti tha lexo gazetat. E pa atëre qeveria nxjerr vendime që nuk i zbaton. Nuk e kupton këtë gjë? Patjetër. E pra, edhe e dyta që kam unë, po? Shikoj dhe në fesën e me gjithë në ndorë, shikoj një deputet të Partisë Socialiste që pa turpsisht, del aty dhe thatë që a e dinaj se vetëm unë nga shtëpia ime, në shtëpinë time, kam dy të burgosur dhe katër të internuar. Pa bërë asnjë gjë. Edhe më e forta, ai del tani mas 31 vjetësh, e del në Angre, e në Verhojshin, që patë. Haron ai që janë vrarë me mira vetë, dhe janë internuar me mira, janë burgozër me mira. Po kë njëri, që është një deputet, që ka dhe shkollën, me ndonë kaq pak, nuk ka pak mëshirë për njerëzit që vujnë, për i palë njerëzit që vujnë, dhe tjetëri që ka pas disa të mira në kohën e Enverit, dhe da në nëzirë Enverin, se unë jam dhe nga Kruja, në nëzirë Enverit si Skënderbeu, po kësë ka bërë fakirë bëshkim. Duhet me erë masa nga parlamenti, duhet me erë masa të nëzirët një ligjë, të në Gjemani, me ngrit, një flamur, me atë të Hitlerit, të fusi në burë bëshkim. Jo kështu, të shikëm mas 31 vjetës na, të kënë njërës deputet, se njërës mund të ketë njërës ordiner sa duhet që duhet, kanë një ashtu, po jo një deputet i parlamentit shqiptar, të ngrej atë edhe të bitë nga bëjnë edhe në televizor, nga dalë neve si kur që kuj Enver Hoxha pasa qenë shpetimtari i Shqipërisë. Po i nuk e di historinë që Enver Hoxha ka qenë një pederast atë në Francë, a e di miraj, një pederast e ka thonë Amerika, që sot jemi ne Amerikanë, që e duhet Amerikën, nga ka shpetuar me breza. Po si kjo njëri një deputet, si a Edi Rama nuk flet një fjallë, dhe në i ta u lanë bala, se a i ta lanë bala vetë është nga jo shtres. Po, si mërë bashkim mund ka pranëm këtë? Qartë, mendimi juaj, shqetësimi juaj. Kjo është absurd dhe bashkim. Qartë, unë ju falenderoj që sillni mendimin tuaj këtu të plotë, sillni ashtu si që keni. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhroni. Po, bashkim. Mirëmëngjes. Një mëgjesi. Urdroni. Desha me ditë më për të paret e të kinët panjekurve. Po, sot ka një vendim për, janë 3.4 milion dolar për ishte për ndjekurit dhe trashkimtarët janë në radhë për këstin e tretë të dëmshpërblimeve. Janë listat që ka sjellë qeveria dhe botohen në gazeta. Dhe këstin e tretë po presim më burë. Hëtë ndoshtë me keni emri në këtë lista. Trashkimtarët janë në radhë për këstin e tretë të dëmshpërblimeve. Ja, janë listat që botohen, janë në tre faqet të gazetës, dy faqet gjusë të gazetës, janë emrat që duhet plësojnë dosjen për këstin e tretë. Po, ose për në rrështë duhet një shku që atë një këtë fatë, atë përshnetjen për rrështë... Jo, në për ndryshe, të bëjmë të atëre, të plësojnë dosjen, si pas emrave që kanë dalë, apo jo? Edhe të plësim dokumentacionin dhe pasaj... Po? Mari pak mirë telefoni, se nuk e dëgjova mirë të njën fund. Po, që se në përna i gabin do të një kërku kisi, ka nga fotografin e nverit. Qartë, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutëm. Mirëmëngjes. Alo. Flisni pra zonjë.
Zonjë, flisni. Urdo. Flisni pra. Mirë mëgjes, flisni, hyni në temë se minutat kalojnë. Mirë mëgjes. E tha mirë mëgjes, hyni në temë. Përsa i përse pensioneve. Po? E Tirana që fleta shu. Që është rritja e pensioneve? Rritja e pensioneve, e Tirana? Po? E Tirana flet për rritjën e pensioneve. Qa pensione shë rrita i? Nuk rrit pensione të e tyre, po rrit pensione të e të pasurve, e të përse të atyre. Pra në këtë mënyrë, me përqindje që bëhet indeksimi dhe shtesat, ju thoni që përfitojnë të pasurit dhe jo pensionet e larta dhe jo ato të ultat, po. Po, unë ju falenderoj dhe juve që sillni shqetësimin tuaj. Urdroni. Alo. Mirë mëgjes. Mirë mëgjesi. Urdroni, lutem. Lidhur me festat, përshëndes gjithë dëshmorët e rojnë të këti vëndi. Po? Lavdi, lavdi, dhe me në krye komandanti dhe bravo i qoftë ati që pati një burë që unë grit atje, se gjithë janë bërë pula i kanë vënë balistët për para, imaginoti kur është një pi i satos kësë që ka bërë krime në jug, ti duhet anë dishmirë se je nga Berati, po në Malakastër në Fier ka bërë krime, edhe enkeleta libeja ati e më bënë në ligjet. A i do marrë zvarore. Me gjitha të, kjo fjallat të marrë zvarë të regon që nuk është mirë që të njallim ato frimzimet e të kaluarës, apo ja? Jo, vrak, qiko, a ju orvasë? Ja, ja, po përdore fjallat do marrë zvarë, nuk keni në vëndin e durë. Jo, zonjë, zgjithë një fjallorin, fjallorin demokratik dhe jemi një shëqëri demokratike. Po unë gritëm veteranët edhe lezo atë, unë gritëm veteranët dhe vëmë për para, atë maskarat. Tani, shef që politika të prish fjallorin, zonjë, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Urdroni, lutem. Bashkim. Po. A di pëse të mora? Po, pa folur një nga të di. Ka një dy ditë, më bëri përshtypje shumë kjo punë. Po. Kanë miratuar një ligj për verifikimin e pasurivet. Si ligj për verifikimin e pasurive? Të pushtetarëve. Po, ka qënë, inspektoratin lartë i deklarimit... Ishte diçka e re kjo, po mu s'pujtojt e ka qënë dje, po për dje kjo punë. Qëfar ishte kjo, se kam parasysh? Dhe, thoshin këshu që do verifikohen vetë në 3 vjetë e fundit. A, po, ishte një titull që është propozuar, nuk është mejlatuar akoma. Ta shenë jo këtu. Ose, që nga propozuar? Pa, ka më të turpë, më nuk e kuptoj këtë punë. A ka më turp, a i që e propozojnë këtë ligjë. Për ndoshtë ata që e propozojnë për jeshtë në kategoritë të tyre. A e di pse? Po. Po kaj budala dhëmë në e bo këtë popullë dhe? Shkuptim ka kjo punë, shkuptim ka kjo punë dhe më që ore popullë. Neve ata që kanë vjedur 30 vjetë, do t'ja bëjmë halalë. Do më t'ja bëjmë halatë... Dhe vetëm tyre të 3 viteve të fundit duhet i kemi në shinjestër, po. A e kuptoj për jo. Nuk e kuptoj këtë punë se ku hynë këtë muhabet. Pa na ju bëjë thire, ori dhe ti thëresin menjës, ori zotri, a që i ka vjedur duhet të dali para ligjit, ori zotri. Duhet të dërzoj paret, pik muhabetin, paret janë popit. Mos këtë kufizime kohore, thonë ju, për të bërë vetingu në politikanve, po. Të bëhen ligjit, dhe masë që për të bëhë. Dhe kush ka vjedur të dali para ligjit, ori mik? Qartë. Ta din këto, popi ka punuar dhe popi të tesë në veti ka derdhur. Qanë këta vagabonda këshumë, qa bëjnë ta? Pra të mos këta amnisti në këtë pik për të ndëshkojë të vjedhja pa kufizime kohore. Unë ju falenderoj që si një shqecimin tuaj pas ati titulli që ishte një ka këto 2-3 ditët e fundit në faqen e partë të gazetës. Urdroni. Urdroni, minë mëgjesë. Urdroni, lutëm. Do flisti apo jo? Po. Po flisti pra. Po, bashkim. Flisti, lutëm. Në lidhje me atë deklaratën ati deputerit. Po. Deputerit duhet të ati që paguhet me taksat e qytetarëve shqiptarë. Po, sigurisht. Edhe, sot kanë Shqipëri punëtorë që punën me 300.000 lek, me 400.000 lek, vuajnë kurrizë persekutimet, burgjet, edhe nuk flasin. Kërsa i mes 2 milion nga taksat pagu të shqiptarë dhe flet
pa kontrolu fare dhe pa respektu gjithë sistemat dhe gjithë ato që kanë vuajtur persekutimin. Ky gjona kanë ose refuzoi ai pagën e deputetit ose refuzoi biznesi pagimin e taksave, që aty mos i kaloi rroga. Ta dimia ai se pagën e merr nga taksa pagusit. Ky janë gjon. Ose ai refuzoi pagën ose taksa pagusit nuk paguën taksën, që ai mos ta marrë, mos ta përfitojë atë pagë. Kaq thjesht. Qartë. Unë ju falenderoj edhe juve që sillni mendimin tuaj. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zonj. Flisni zonj. Do kë u nisur mram nga ajo Eni Vasili, nga opinioni. Po. Deputetin e Lushit e jef Lushnja Bojarçelë kërqës. Nuk e jef aji. Alibeja. Nëse, e një vbalsë. Po e njofim edhe në të tjerët nga deklaratat që bënë, apo jo? Po, deklaratat që bërë aji. Ata ku që di ku që ka bërë atë deklaratë. Se ka bërë aji, thonë jo. Po aji i qëndroj, thonë gazetat, i qëndroj. Po, të qëndrimi. Edhe aji mund të këtë bërë. Nuk kemi kundërshtim. Po nuk shau njeri, nuk ka vrar njeri, nuk ka ofendu njeri. Si sot Alibeja dje, turp të ketë Alibeja dhe si si Alibes në balësh, që ka fere, ka pizë gjak njëzës. Aji nuk ka bërë gjë. Qartë, këllë me... Shumë ndojë shumë mund të thotë, e njojë mleku të zbujarësela, e një flushnja. E njef karbunare ku të zbujarë tela. E po e njef dhe gjithë Shqipëria nga deklaratat që bënë, apo jo? Se ka marë votat, se është njëri mirë, është me edukat, është me kulturë, është i shkolluar, ca u bë... Pse, ju mendoni që nuk duhet distancohet nga deklaratat që bëri? Jo fare, fare. Po, e qartë, menimi juaj, vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Do të klasë me bujarë. Quem bashkim, jo bujarë. Bashkim. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe gjerë. Po. Bashkimi jeni? Po, flisni. Bashkë po flasim. Që në momenti që hapëm telefonin. Po. Tani, në kjo se ke dalë aty për të majtë një drecësi, kërë e shanën verogjën për dhe rafë ti nuk ndëryre. Kërë e shanën ali bendo a marim në zratë ti ndëryre. Qa dresi e mani ju, zotni? Unë këtu jam thjesht moderator dhe mendimet vinë nga qytetarë, mendimet të ndryshme me njëri tjetrin, apo ja? Unë i kuptoj dhe një shmërin që keni, urdroni. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Po, bashkim vojta. Urdroni, ju lutem, flisni. Kjo Shqipëri është bo si vota që aja e qëdira, si gajsen. Nuk mirët vërë nge Shqipëri se si dhe të ragojmë. Kjo nanori, që me të jetë nanori të dësënishit, e dhere sot nanori për Shqipëri në ka qenë një të merë për Shqipëri me ditë sa më të dëzat. E nanori që jo formu kjo partia e këti kriminelit, e në vërhujës, e edhe të këti që këna në pushtet, që kjo... Ate ka rilinja, thot, vese e kalon pikpytje rilinja, se në fund mrame ka në klapa rilinja komunizmet. Kur të vinë puna me Mattia, kriminelit sërrelit, të ta ka mundësi që në fund mrame e kam bathon rilinja, pa e kam lon me klapa të mshef, e njën për me bo rilinja komunizmet. Pra, ato mundu me rilin, atë 8 nëndorët e 4 dënishit. Pra, 8 nëndorët e 4 dënishit e në 29, në nëri i 24-shtit që janë shfesa Jugoslavijis e ko dokumentuen vërhujqa me e bom festin e Jugoslavijis, pra kja është e me zeza, nuk e di më këta shqiptor, a jonë këta intelektuale historian, a do të në herë më në balë më, që na pe hëm të urbin me bukë më thotë. Shqipnia thotë ashtë e shtiru, thotë me 29, e Shqipria ashtë e pushtu me prej Macedonis, ashtë e pushtu me prej Malit Zi, është e përshu me prej Serbis, është e prej Gresis, pra më 5-4 shtetë e Shqipërinë. Njëse, nuk thuhet për Shqiptarët, thuhet për Republikën e Shqipërisë, në kufi që janë vendosër që në 1913, apo ja? Bashkim, unë pra me kam thonë që nuk ashtu dhe kur kam thonë kush ashtë të thori, por e kimi ullë fillë. Ka fillu me 25 muaj në 1913 i pori kriminelli Shqipnisë të rëthorë është një Smajt Bej, Vlora. E qartë, e... Kriminelli Gjak Pirësi, Gjak Dersi, Enver Hoxha, dhe i teti po bahet edhi kriminelli
Turrelli. Po pse kjo është kjo është ta marrin popullin vetën edhe të vetën durë. E qartë edhe mënyra se si e shikoni ju historinë, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Alo. Urdroni, zonjë. Tim këtyre të veriut i bëhet dita e çlirimit në 14 shkurt. Çfarë është 14 shkurti? 14 shkurti mos është Valentini. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Ah, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Zoti Bashkim. Unë jam qytetare rreth Durrësit. Po. Dhe po të dëgjoj shumë mirë. Po flisni. Mirëmëngjes. Jam qytetare rreth Durrësit. Mos dëgjoni vetëm televizor, ju lutem, se do ngatroheni. Ah, po, ja e fika. Urdroni, flisni. Kam ardhur në Amerika po bëj 2-3 muaj. Po. Dhe po shikoj një gjendje të jashtëzakonshme këtu. Çfarë përshtypje që bën? Më bën përshtypje shumë, më bën përshtypje edukata e njerëzve e policëve që bështynë për tokë. Pra mungesa e edukatës, po. Mungesa e edukatës e treta. Është një ujë këtu që rrjedh po bëj 3-4 muaj që rrjedh gjithë ditën. Ku në qa zone të Durrësit? Është rruga të latë noga. Rruga të latë noga, ku bie kjo paka shumë? Është afër një supermarketi. Pra rrjedh uji vazhdimisht pa pushim dhe askush nuk vjen për të ndrequr këtë situatë, po. Unë nuk e kuptoj se nga dalin ta lek që paguen të uj, atëre na vjedhin e. Besoj se është këshu, apo jo? Ose i quaj në humbje në rjetë, po nuk ka përse, kur nuk ka probleme me furnizimin në ujë, po. E logjikshme kjo. Tani, ne andej nga jetojmë, në mbaj në plem dorës, këtu nuk po në mbaj asë vëndi jonë. Me një pension 70.000 lek, mund t'ja japu në dirama, zotit e dirama dhe a i t'a shikoj në qa gjendje kalojmë ne? Po? Edhe këte duhet të ngrija. Pa dhe unë ju falenderoj që si një probleme nga jeta jonë e përbashkët, nga jeta qytetare, vazhdojmë me të tjerë, sigurisht do sensibilizojmë veçanërisht për problemin e ujit që rrjedh në rrugën të latë noga. Urdroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem. Me Bashkimin? Po, bashkë po flasim. Urdroni. Flisni, zotri. Alo, jo borë, nuk e Bashkimi ti. Tani, mosini ka i dyshues, urdroni. Vazhdoj me të tjere dhe tere. Urdroni. Mirëmëngjes. Ju dëgjoj shumë dobët, zotri, ju dëgjoj shumë dobët, qërësoni zërin tuaj, mbani mirë telefonin. Po. Urdroni. Do të bëjtë një amnisti tani më bëjtë në rrasin e fund vitit? A do këtë amnisti me rrasin e fund vitit? E, të që që shë bërë në vazhjimësi? Po, një pyeti që sigurisht kërkon një përgjigje. Unë ju falenderoj që si një këtë pyeti të rëndësishme. Urdroni. Mirëmëngjes. Dua të flasë me zotin Bashkim. Bashkë po flasim, urdroni. Vesha. Flisni, lëdëm. Nuk po flasim bashkë, është të ndyrë. Bashkë po flasim, zotri, mos jeni dyshu s'kot, për mos do nga trojni duke të gjuar vetën televizor. Në mirë që u larguat, vazhdojmë me telefonatet e tjera, shvizojmë dhe këto pak minutat e tjera që kemi për ditë nësotme. Urdroni. Alo. Mirëmëngjes. Ullë një zërin e televizori, zotri, në që se do një të bëjmë biset normale. Jem dakord me atë bujar qëllin që sot për komandantin. Po? Pra dhe jo ndani të njëti mendime të? Ndani të njëti mendime se s'ka komandant tjetër, mirë thotaj, po t'ket komandant tjetër ushtria nacionalisht qëllimtarën regu, po. A i flet për kone në luftës, nuk flet për këtej mëna, pa shumë për këtej. Qartë. Unë ju falenderoj dhe ju veqësillin dhe ju mendimin tuaj, këtu ashtu si që keni. Urdroni. Mirëmëngjes. Alo. Urdroni, lutem, flisni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Flisni, lutem. Ka
kam një kërkesë. Po? Në bashkim, e ju po flasë? Po, bashkë po flasim, urdroni. Unë jam një pëndjekur politikë. Po? Kam qenë mësuse, kam dalë para 94. Në pension, po? Pensionim ka dalë 120.000 lekë. Baban tim e kanë dënuar për bombën që ka ra në ambasadën sovjetike, po. Emrin e ka shtëpia me gjefe. Unë nga Sali Berisha për 12 vjet kam marrë vetëm 1 milion lekë. Për lidh nga Edi Rama për 8 vjet kam marrë vetëm 400.000 lekë të vjetra. Po. Unë kam miliona për të marrë. Jam në moshë madhore. Pensionin e kam të vogël. Po sikur u tha që ata që janë në moshë madhore, ata kanë vdekur. Ata sikur u tha që ata që janë në moshë fëmijëve, pse mos i marrun? Pse mos i marrun? Po jeni në lista për t'i marrë apo çfarë? Nuk ju kuptoj. Jeni në listë apo ju është njohur si dëmshpërblim që duhet merrni? Unë pasen për lekët e babaj tim, lekët e... A, pra të mirë një lekët e babaj dhe të afrën vetë të tjerë? Pse mos i marun? Ja kanë vu fëmi vetë atyre, ato ka një kur fëmis, ka një kur dë gjithë. Për zakonisht trashgjimtarët edhe përfshirë në këto lista, ju jeni vajza, thot, apo jo? Vajza jam unë, jo nuk ja ka, e ka marë këstin e të retë. Unë bashkohe me atë parafolsin që tha në për gazeta gënjen. Aty nuk ka emra tona, e ka marrë kësën e tretë. Pse mos i marrë... Jo, nuk janë të gjithë emrat, një pjesë e emrave dalin. Unë jam pensionise, pse të vuaj unë në 120.000 lekë. Jam operu 3-4 herë, vuaj nga zemra. Tani, ti ndajmë mua betet. Nuk jeni përfshirë në listë për ti marrë, apo jeni në listë edhe nuk i merrni? Janë dy gjëra të ndryshme. Jo, nuk i e ka marrë këstin e tretë. Po, keni marrë këstin e tretë. Nga Edi Rama. Po. Tani pëse mos marron edhe lekët e motrave. Pra të meni edhe lekët e motrave. Aha. Po. E qartë që si me juaj nuk e di se si është ligji, nuk e di se si bëhet përfitimi. Vazhdojmë, shfrytëzojmë dhe këto minutat e fundit që kemi, urdroni. Mirëmëngjes. Mirë, urdroni. Ora, qa beri, qa veprimi beri a i se përkravë historinë e nëveroqës e i deputeti atje. A i nga prish punë se përkravë, atë tje ka bere, ka bere. Po? Po ka bere të mira, ka bere të këqia. Qartë. Ato të këqia do t'ja edhe poshtë, ato të mira duhet të ruen. Ka në një gjenë, po këta të qikojnë ato pisle që t'kipejnë vetë, vrasin, vjedhin. Këto nga prishin punë, nuk nga prish punë në Veroxha, në Veroxha i ku i mori me vetë të tërë. Liga, që të bëjmë tyre në që nga pluen tani. Të të ndimojmë popullin ato, a i ka i ku. Qartë. Gjithë të mira. Faleminderit, jemi në 2 minutat e fundit për ditën e sotme. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Flisni ju lutem. Mirëmëngjes. Flisni pra, hyni në temë, 2 minutat e fundit jemi. Tëra ato që bëhen, janë tëra pasojët e komunizmit janë, malë, ku a qofi komunizm, ku do? Kaq kishit? Kaq. Vazhdojmë, presimi telefonat tjetër atëre. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Do flisni apo jo? Alo. Pa flisni pra? Pa shkim, sukurve. Mirë, urdroni. Ore, që është punë shumë me në i këra prilë... Një minutë se ju dëgjaj shumë do, pëtë qartëson një zërin ju lodo. Po, tani, me të gjënë një bashkim, tani në gjënë një se unë... Në s'ka mas drita këtu, pra me e po temë, të me jë. Ta? Si është një punë që 30 vjeta koha me 2 data, me... Njëri shkon në datë 29, njëri shkon në datë 28, si është kjo punë? Do përët në hjerë të vendarë bashkime.
të bëhet në A do bëmi njerëz në një mendje për gjërat kombëtare thonë jo. Po jo, po nuk po nuk ka të shumë bashkim. Nuk ka të shumë një gojë ti të pa ti të pakoj. Mhm. Ora hajde të mbledhemi, të lëm historianë ta bëjnë ose ta çojnë ata ta çojnë në gjykat. Të caktojnë datat. Po jo njëri me njënë e tjetë njënë, që është punë shumë. Harxhojmë energji për këto probleme dhe na ikën në përduar problemet e tjera të rëndësishme thonë jo. Edhe këta me këto tani mbulojnë këto pjesë politike kanë marrë vetë, se jo. Në qoftë se janë për shembull 28,000 dëshmorë që kanë rënë, nuk janë 28,000. Po, është kjo. Ja më pak. Po tani sa janë vrarë nga 97-a aty, sa janë vrarë, sa kanë vdekur? Ka një propozim që për të zgjidhur këto 28-29, e mira është që të bëhet 17 nëntori, kryeqyteti, dita e kryeqytetit. Edhe ajo besoj do t'i bashkojë të gjithë. Unë ju falenderoj që sillni dhe ju mendimin tuaj, ishte edhe telefonata e fundit për ditën e sotme, tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.